anche. Ciao Tony, ciao Tony. Venga, Lucio. Sa più come Nathan, tipo... Un cat funiti. Kërse shtasht atë mboj palati ri, ja, ku është këto drita që janë, janë ti palati që reflektosë është kat i funit. Kërse ty do të marri tani hapët për i mujt, do të marri i dhoma tje i qik më nalë. Kisha lash, dhe dhe shamës me ardhë, ma. Vesh me shenë tu që shamës me ardhë. E, në gjori pakit, Zvitra është me bugra në botë. Qa Zvitra? Ja. E ti në leksin. Programos me talije, o, më i mirë i më venë. Në gjo, Zvitra, ku është kë folim realitetin, dhe unë e du folë. Pa qa Zvitra të titër? A me qi probleme, kështë që s'ma mamë e shkurë. Në gjo, kur thotë zi, o ty në e gjo. A po që me mi më qanë lukë si bëngë, mi më të gjo. A po, 5-4 zi, në Anglijë. Në Zvicër ka atë funit, dërë. Shema të funit. Në Zvicër keqe s'ka u Kosovë, për zonë. S'ka shansë, dërë. Kësha fut më kotë, i e kon 10 parë e në Prishtinë, të e neve për Evropë. S'ka, varë. Në atë në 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 Anglija është më lukës, a ti kërkosh që ku a burli ujnë katë 67 në anë e botë. O vladër, malë, ka shku burli ujnë e pagun të dhëmë në 2000 euro në atë, kërku a burli ujnë. Jo, kjo është shpia ime, për zotë të më cilë, në kërkam shumë. Ja, përshem edhe shpia pas ka të shia. Jo, ka, i pra, a shë që po burli ujnë. Jo, shpia pas në allonë. Nga, ku më si më në hotel më si e o zio. E, për zotën i thash kozakët, tu për pahol kam përdja morë në katë funë, në të rëpë. Mbrapë zotës. Rëpë që mësë me ardhë me zionë. Ja, ku i kënë, se në rëpë. Da, kësa e pirat mirës me shkenë, marë. Shë që ato cëllë në rëpë. Kam za Alia si e thotë është me mirë se Zvitra, po ku mërë vesh t'i ozel, ti e t'i është një qonë që ke ikë nga të një kësë, ke po ti nuk e njevë Zvitrën, që vlajnë ta, Zvitrë a që e pukur. Pavarësirë se duhet duhet ta kemi nëci, i kam po një 3-10 përkë. Po, duhet me të regu realitetin. Për shemë alkozi, unë tesha me ditë o dzirë. Shishi, nuk ik në Europë, nuk ik mas i vend, sa u futa onë si ta? Dik dhe në gli. Nuk mirem me pisliqe, nuk mirem me këshu, nuk mirem ma shumë, du ma hapi shpibarën. Du ma hapi shpibarën. Ropos është të kohë. Si në dronë, se kam dronë, o dzio. Ropos është... O dzio, pash, zotin e malë, dhe djerën jam direkt në kamion, më vdekë. Gjohëtore, se unë do të më fejtë, se s'kam kamiona vetër, unë do paguj rrugën e shokë, që ta kuptojnë mileti, a do me të majtë nëjë vend, foli me njërës që i njofi, ma s'do me të majtër, më s'ta rrejë... Foli, foli, ku o kamioni, rrëtë? O dzio, ki të lenë, që të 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 Sa mirë që një fëtu fjallë, se nësar më ke betu mu, jo e do vi e s'do vi. Po që në ardhë zvizër, nuk ka... E kam prit Milano, e kam prit dy dit e kam prit Milano. Kërë 6-7 kakë. Ka një që atë në qëllër, si kur je ka njëtë në qëllë, ja dy di më kërë. E rëpë një shumë ka herë në ndër, stash ku pjesë shumë, duke të vejë, ku e shumë e do të... O kozartë se ki ident i e i fundi që dushme fort, por në i mirë atë në lajë. Për isha ka, drejtë. Në me t'ka shparë për në t'i bukë. Isha lash, isha ka, për isha t'i e la. O Kosovë. Qa ka t'i e t'i, o parë zotin, qa ka t'i e rë? Në ka t'fungit, në t'avanë kam t'i. Pa, pa, pingë në në, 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 në,
Ai ka qon, ai me blu ka qon. Do pa pafingun. Ai me blu që duket me blu, ai ka qon pallati. Ti dakord? Ai që duket i çik, ai me blu ka qon më i madh, tani është vokë që jam. Si jam motrë në çalaje më. Bo, që farë vani buko. Që vani buko. Se nuk shko mërë me Gregor, ti e me letra, ero. Qam në Angli? Imaginoj me Gregor i shpi bari. Jo, më vdojnë e zdupi shpi atë bari, me shku shpi atë bari, që më vdojnë? Po, rop shpi nuk kam lidhje ma të qona. Jo, më unë foli për vete. Në rop leksi s'kam lidhje as me shpi atë bari, s'kam lidhje as ma si sa. Ja mërë smerë të zion, anë modrë, ma si qam. Unë nuk të shumë për zion. Unë Luj Bigjoz. Luj Bigjoz të zion. Më bjetoj me Bigjoz. O zio, sa shpia në muja t'yre? Mavrët më kozo. 600 euro, 400 euro. 600 euro t'it, arë. Jo, më kozo, 600, 400, s'po më këshu janë të shpijet të në ngijo, kozo. 400 euro, më qaj ka fosh 400 euro, bo. Nisi tut shpia, në rëzhia, në rëpët e modra i 6.000, 7.000 në mu i ka këshuja. Pa, po të kënë kita një kërë dzio, e ki fjallin ato. Po gramoz, më rëpë shpia, më akuzojnë pa lidhe, su s'kam lidhe, dzio, ti edhi bëllë mirë, su s'kam lidhe me këgjona, su s'kam nevojnë. Unë du jetë qejtë, unë qa kam bo, kam bo në Zvizër, e kam mëru burgun me Zvizërën, qa kam bo, kam bo Zvizër. Edhe i ka mërë lek të Zvicës, a vësa mirë të të zirë. Po, e më jetoj ma të lek. Shne, e kam marru dërimin unë për krimin që kam bëmë. I ka mërë një mishë të Zvicës, edhe ka i këtë zirë. Rëmë të një që sa të bukra janë më jashtë. Rëmë të shinerë, bënë durës të të njënë, në kashë. Ja, ku me ka e modë minimumi o njërës, 8.000 euro. O kozo më rob shtëpi o kozo këtu unë mbyllim gam. Sa kati jo, mos ja shini rob te komuna Parisit bosh shtëpia 400 euro kozo, 400 euro, 400. Jo, 400 euro. Pound. 400.000 pound. Jo, 400 pound po. Po shqyr, më shkoj kështu interneti, më shkoj 8 pound e gjys muj. Ujti 2 euro. 2 euro e gjysë paguj ujë mujë o kozë, prej që a paguj tjere, paguj më beturinat 1 euro mujë. E, o zio, a është... Faturat e dritave kam fëllë me atë, me altë elektricistin, ja vjedhim një unit. A ti të bloki që atë e maru? Po, ja vjedhim ti, ja këna shtru të edhim. O kozë... A është më rëmë të zanë, rëpë, mbi pesa. O kozë... Ka investu në tel, zio, 100 euro e ka vaqë. Këna vjetë si më në lija, so kosë. Ka investu në tel, 200 euro. Rëpti vjetë dhe, më vdekë familja dhe në Angli vjetë në dritat. Por, më vdekë shënë rëpë për me vjetë, vjetën për... Pa ty jo, burë, vjetën për shpia bari, rëpë krejtë. Po jam edhe zio dhe ka vjetë da një kosht aty, dhe ja të rekon. E kam lidhë me shtyve, në shti shtyve gjallë të kosë. Të rekoja e me rrë Tregoj ati se jesh kurios i madhërë. Unë e dije se do ne kam ashtu si zio. Prit. A, nuk shifët o gozërëm. Pishiut nuk shifët o vla. Nuk shifët se fix o zio. Vetë pishiut nuk shifët. Pishiut vla nuk shifët. Nuk shifët pishiut. Si që më thot i gozë, o kozak për të luksin Amerikë. Më rëmë shpisha martu dhe me në i gozë që rrinë Amerikë. E vane, ja? Në va nga iki të zirë. Nga iku ka Amerika është ta shëshëkshë. Iki malarik. Jam vdek modra, jam betu parë të ty atë jam vdek familja. Le. Pa menurit rëp i vit në Anglirë. Sa kjo e bërë? Në iku në Amerikë, në unë mundë. Në Anglirë, va. Sa dënë menajti? I vit. Ku? Shqip që atët Zela Norther, shqip që atët. O lek, a e ka nda me jene në mardhë, a jo, a në të rrejnë shkët. Ora kam dha menjë nuk thehet më orë, në Angli, djetëm këtë një kamionër. E, djo, po fa kozja shtu është. A mirë, po këja ku ta shu është kur t'jem në Angli? A ta është dhe i kim Prishtinë, the nuk shkon. A i shu, nëmë. Ti nuk shko do të ti me Gregor në Angli, rë. Pse? Pse me i kutë me i në Angli, jam në Evropë, betë, ova im.
Qa du bëjmë? Shko rria nëjmë në shpi bari, rrë. Ja më bëjmë nga fabrikat e mija, s'kam nevojnë me ti. Po të dashtë me ne... Në shpi bari në ndirë. Po, unë të ndirë në rrinë për fabrika me bari, vëllajmë, se që ka? Shpia bari të den leg, vëllajmë.